Ti shpesh herë shikon rrugës kur njerëz të ngacmojnë makinë, futen majtas, djathas në trafik, edhe të shqetësojnë përsëri ti e përmban zemrimin për të treguar që je musliman. Por në familjen tënde, me njerëzit më dashur, a nuk duhet që të tregohesh që je musliman? Ta përmbash zemrimin? Mos t'i lësh rrugë shejtanit? Prandaj profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka thënë që shejtani i nxjerr djajt e vegjël çdo ditë i lëshon në mëngjes. E kur vin në darkë, i pyet: "Raport. Do dhe raportet e punëve të tyre, çfarë keni bërë?" Njëri thotë: "Kam lënë filanin, ka vonuar namazin, tjetri se ka fal me xhamat, tjetri se ka bërë kështu, tjetri ka bërë këtë mëkat, tjetri atë mëkat." Secili i thotë: "S'ke bërë gjë." Përveç së kujt? Atij i cili ka arrit me i bërë divorcë një burrë një grua. Ti i thotë ke bërë këtë gjë. Ti afrohu dhe i vendos kurorë mbi kokë. Pra puna me dashur për shejtani dhe puna me urryer për Rahmanin, se mund të themi kështu. Është, me të vërtetë është prej punëve më të urryera. Është divorci. Edhe kjo është një prej shkaqeve, sepse ne nuk i kuptojmë pikës pari. Kur martohemi, ose kur e martojmë rinin, nuk i tregojmë dispozitat ligjore, të drejtat dhe detyrimet. Përgjegjësitë që duhet marrë. Pikës pari, disa kërkojnë martesën, por akoma rrinë edhe gjithë natën me shoqërinë. Ose disa vajza kërkojnë që të martohen, por harrojnë që është bashorti në shtëpi. Dalin pa leje. Pra duhet i kuptojnë dispozitat e njëri tjetrit, raportet dhe lidhjet. Disa djem kur martohen harrojnë dhe bashorte nuk e quajnë si bashorte, kujtojnë se janë si shok apo shoqe. Ose bashortja kujton se bashortja si vllaja, si motra, secili ka rolin dhe peshën familje, tashmë është familje. Prandaj koncepti i martesës në Islam është më i gjerë, ka detyrime dhe dispozita ligjore me cilat përcaktojnë detyrimet, rolet dhe raportet e njëri tjetrit, me cilat e bën që kjo familje ti të shëndosh nëse i zbaton këto dispozita dhe këto role. Kjo e bën që këto role dhe këto dispozita, këto ligje që Allahu i ka përcaktuar, të jenë ligjet me cilat ti përmbahemi kontratës marrëveshjes që është nënshkruar. Prandaj Allahu e ka quajtur marrëveshjen martesore, marrëveshja më e fortë. Wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Kan marr për jush marrëveshje, premtimin më të fortë, premtimin më të vështirë. Si mund të ta trasosh këtë premtim? Këtu qëndron sekreti. Familja shëndosh fillon që në fillimet e veta, nuk fillon familja shëndosh pas 50 vjetve. Fillon që në fillim e mënyra se si ta ndërtosh familjen.